vetëm 7 kilometra nga Tirana, ndodhet një familje që prej 20 vitesh jeton e ngujuar brenda mureve të shtëpisë dhe familjari që ka kryer vrasjen brenda hekurave të burgut. Historia nuk ka ndodhur në vitet 800, por në 2010-ën, kur vëllai Pierin Nikol Markut, nga fshati Tishi i Kuksit, vrau dy persona. Të zhvendosur në kamës, familjarët nuk kanë më jetë brenda mureve të shtëpisë. Madje as shpresë, pas refuzimeve të familjes së Hasmit, siç e quan Pierini, që nuk pranon t'i fal edhe në kushtet kur vrasësi po vuan dënimin me 25 vite burg. Kush duhet t'i ndihmojë këta njerëz? Dhe mbi të gjitha kush mban përgjegjësi për lirinë e tyre të munguar? Ne po 2 vitesh jemi në Juman. Të gjithë pjesëtarët e familjes po 20 vjetësh. Pas një nga shteti, nga si dhe njëriu. Jetojmë ne 110.000 lekë të vjetra, asë rrugë tjetës kam. Struktura më e madhe e shtetit për ne bashkia. Ne vetë dalim, gati kena qiu, ka thonë do të ndihmojmë, por derisa s'na kanë ndihmuar. Se çfarë do bëhet? 20 ditë, 5 ditë. Ka më për çapje dhe shaka mujtë me ata hasmin, për nuk hasin një lërë syrë. E mi arë deri këto, mundon na për fëmijët sa të mundna. Po mujt e miqun shoh, do të shojmë shumë, do të lëmë shpejt. Po liria dihet se për çdo njeri dihet se çfarë është liria për çdo lloj robi. Se edhe qeni që e kam lidhën hekra, edhe ata dikush e merr për dorë e lëviz diku. Jo një ju robi të rrejë nga ju 2 vjet më rend. S'ka vizbaj. Halli në detyrat.